është 20 vjeçarja me sëmundjen e rrallë. Ajo dëshiron të bëhet mjeke dhe dëshiron të ketë një të dashur. Vajza 20 vjeçare ka një sëmundje të rrallë gjenetike, që do të thotë se ajo ngjan me një fëmijë. Michelle nga Illinois lindi me sindromën Hallermann-Streiff, sëmundje kaq e rrallë sa në kohën e lindjes së saj kishte vetëm 250 raste të njohura në mbar botën. Simptomat përfshin karakteristikat e një fytyre fëminore dhe një formë xhuxhizmi. Ajo kërkon kujdes mjekësor gjatë gjithë kohës dhe gjatë natës. Ajo ka një infermiere për të shkuar në shkollë me të dhe duhet të bëj shpesh vizita mjekësore në spital. Përkundrejt vëmendjes së vazhdueshme mjekësore që ajo merr, ajo aspiron gjithashtu të jetë një mjeke në të ardhmen. Ndërsa tashmë ajo ndëron të gjejë të dashurin ideal, një njeri me flokë të gjata dhe që ta dojë shumë.